بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. jemi sërish në tokën e Nigerisë. Mirpo, në këtë moment jemi në moment ndryshe nga momentet e tjera. Jemi pranë Ebu Bekrit, pranë Abdul Latifit edhe pranë Hasenit. Kjo fe është e bukur. Kjo fe është e mrekullueshme. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kullukum min Adam wa Adamu min turab." Ju të gjithë keni ardhur prej Ademit, ndërsa Ademi alayhi salam është krijuar prej dheut. Zoti në Kur'an, në surën El-Hujurat thot: "Ja ayuha an-nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum." O ju njerëz, ju kemi krijuar nga një njeri i vetëm, pra të gjithë keni prej ardhjen prej Ademit. E më pas jeni bërë fise dhe popuj, në mënyrë që të dini si të prezentoheni me njëri tjetrin. Më i miri tek ju është ai që është më i devotshëm, është ai që është më i përkushtuar ndaj Zotit. Pejgamberi alayhis salam në një hadith tha: "Nuk ka vlerë arabi mbi jo arabin, as jo arabi mbi arabin, as i bardhi ndaj të ziut, as i ziu ndaj të bardhit, vetëm se me devotshmërinë të përkushtimin ndaj Zotit." Bilal el-Habeshiu radiallahu ta'ala anhu ishte nga Etiopia, mirë po ishte muezini i pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe ishte ndër të vetmit që u ngjitën mbi Kabe për të thirrur ezanin, edhe pse ishte nga Etiopia. Ndërkohë që Selman el Farisiu ose Selman Persiani, i ardhur nga Persia, trajtohet nga profeti alayhi salam duke thënë: "Selmanun minna ahl al bayt." Selmani është prej nesh, familja e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ose rasti i Suhejb Rumit, Suhejbi i Bizantit, ose Suhejb Romaku, i cili ishte zën rob e më vonë ushit, e historia e tij është e gjatë, ndërkohë që pejgamberi alayhi salatu wasallam për të tha: "Rabbi hal bay, lumsi ti për tregtin që bëre," sepse kur deshi që ta lej Mekën të emigroj për në Medinë, i than: "Ti na ke ardhur në Mekë si reckaman, si rob dhe si sklav, dhe tani do të marrë gjithë të pasuri dhe ti ikesh nga Mekja, kjo nuk më ndodhi kur." Atëherë ai tha: "Merrni pasurin time, merrni gjithçka, vetëm më lini që të shkoj tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam." Ja morën gjithçka dhe e lanë të lirë, dhe kur erdhin në Medinë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dalloi nga larg dhe tha: "Lumsi ti, tregti e pranuar tek Zoti i gjithësisë." Kështu pra Islami qysh në fillimet e veta, flasim për para 1400 e sa vitesh, flasim prafësisht para 15 shekush. Të flasësh sot për racizmin është gjë normale, konventat e drejtës njëriut, ndoshta në shumë raste, bëhet si simbolistik e ndeshjeve të futbolit e kështu me radhë. Stop racizmit, nuk ka racizm, s'duhet të ketë racizm, mirë për mos harrojmë, se kjo fjalë që po ne po e themi, e edukuar nga Islami, e ka originën para 15 shekush. Të flitet kjo fjalë për para 15 shekujsh, kjo është mrekullia dhe çudia, sepse të flitet në këto kohë që jetojmë ne sot, okay, është normale, sepse jeta është e tillë, konventat e drejtave të njerëzit janë të tilla. Mirë po Islami këtë gjë e ka shëshuar me kohë. Inna akramakum indallahi atqakum. Më i mirë tek Zoti, më i dashur tek Zoti është ai që është më i përkushtuar dhe më i devotshëm. Kështu që gara është e hapur për të gjithë, pavarësisht moshave, pavarësisht racave, pavarësisht gjinive, mund të jetë një person shumë më me vlerë tek Zoti sa një tjetër. Tregohet nga pejgamberi alayhi salatu wasalam një histori të një fëmie që ka folur në gjirin e nënës. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: ndërkohë që një nën po ushqente fëmijën e saj në gjirin e saj, kaloi aty pranë një njerëz që e shoqëronin njerëzit dhe lëviznin me të njerëzit dhe kishte një eskort të madhe njerëzish. Në ato momente nëna ngriti kokën nga Zoti i gjithësisë nga qielli dhe tha: "O Allah, o Zot, bëje këtë fëmijën tim kur të rritet si ky. O Allah, o Zot, bëje fëmijën tim kur të rritet si ky." Fëmia e hoqi gojën nga gjiri i nënës dhe tha: "O Allah, o Zot im,
mos më bëj si ky. Më vonë kaloi një njeri që s'ia varte kush, se shihte kush, nuk i afrohej kush. Dhe nëna e shkretë ngriti kokën nga Allahu, ngriti kokën nga qielli, nga Zoti dhe tha: "O Allahu, Zoti im, vetëm kështu mos ma bëj djalin tim." Dhe fëmia që e hoqi kokën nga gjiri dhe tha: "O Allah, o Zot, më bëj kështu." Për ta mbyllur, tregohet se pejgamberi sa asim ka qenë një ditë me shokët e tij. Kaloi dikush i shoqëruar me shumë njerëz. Tha profeti alayhiselam: "Kush është ky?" Thano pejgamberi Zotit: "Ky është ai që kur flet dëgohet, kur ndërmjetson ndërmjetsohet. Kur thot diçka fjala e tij zën vend, kur kërkon nuse diku, menjëherë do t'ia plotësonin dëshirën." Pejgamberi alayhiselam tundi kokën. Më vonë kaloi dikush tjetër që s'ia varte kush. Tha po ky, thanë ky është ai që po të flasi se dëgjon kush, po të ndërmjetësoj se ja merr kush seriozisht, dhe po të kërkoj diku vajz nuk i jep kush. Tha profeti sallallahu alaihi wasallam: "Një si ky i dyti është më i mirë se sa gjithë tokat ishin mbushur nga i pari, kështu që nuk ka lidhje, nuk ka lidhje. Gjërat janë me zemër dhe me shpirt dhe me vepra të mira. Gjërat vlerësohen nga zemra. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin ila qulubikum wa a'malikum." Zoti nuk sheh, nuk sheh fizionomin, nuk sheh ngjyrën, nuk sheh paraqitjet. Zoti sheh zemrat dhe pas zemrave Zoti sheh veprat. O Allah, o Zot, na rregullo zemrat, o Allah, o Zot, na rregullo veprat. Faleminderit, do të shihemi sërish në tokën e Nigerit. Selamun alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.